agenda së kuvendit i është mbivendosur tema e demarkacionit. Sa herë kemi thirur mbledhjet Komisionit për Legislacion për t'i diskutuar projekt ligjet të cilat na janë proceduar nga Ministria e Drejtësisë, por edhe ato që janë nisë me Komisionit për Legislacion, në vazhdimësi jemi detyruar që ta shtyem mbledhjen e Komisionit për Legislacion pikrisht për shkak sepse mbivendosej demarkacioni dhe anulloheshin agenda tjera të komisioneve parlamentare. Si pas regulorës punës, seancat të kuvendit janë gjithë të ente dhe ditët tjera janë të rezervuara për komisionet parlamentare. Ka kohë që kuvendi nuk ka funksionuar normal dhe natyrisht që për këtë përgjithsinë ka kryetari i kuvendit, sepse ai e thret kryesinë e kuvendit dhe kryesia e kuvendit e cakton rendin e ditës. Pra do duhej që të jemi përgjegjës karshi kuvendit dhe që seancat të mbahen me rregull në mënyrë që të mos ngarkohemi pastaj me pikat rendi ditës nga 30 për një seancë, të cilat nuk po mund t'i kryejmë asnjëherë. Komisioni për legjislacion aktualisht i ka në procedurë 15 projekt ligje, plus 2 nismat komisionit që është draft rregullore a punës kuvendit që do ta trajtojmë më njëherë pas kësaj pike, prezencës së ministrave në komisionet parlamentare. Mendoj që kjo duhet adresohet për shkak se jo rallëherë komisionet ndonëse ftohen, i ftojnë ministra gjegjës në komisione për të raportuar, ata neglizhojnë punën apo paraqitjen dhe llogarinë para komisioneve parlamentare. Ajo çfarë duhet me theksuar është që ne kërkojmë nga Ministria e Drejtësisë që të respektojë afatet kohore sipas agjendës legjislative për procedim të projekt ligjeve në kuvend. Po ashtu shpesh përmendet raporti progresit tashmë, se cili e ka të qartë që raporti progresit për Kosovën do të jetë negativ. Për herë të parë do të flitet për kapjen e sistemit të drejtësisë, shprehimisht. Por po ashtu në këtë pakon për sistemin e drejtësisë, kur na sjellën në komision, thuhet që për shkak të agjendës së reformave evropiane.